Përshëndetje të nderuar teleshikues dhe mirë se vini në emisionin Shqipëromisht, na njihni pastaj na paragjikoni. Edhe sot stafi këtij emisioni do të sjellë tema mjaft interesante. Palikerava të me në shunetralin pa tjavalin. Dikasa me në mare emisionisti ti romani qip, em ti gajikani qip. Di që na me sora dhe në të maro angli pa tjepe. Dhe si zakonisht në minutat e para të këtij emisioni do t'ju njohim me përmbajtjen e materialeve të përgatitura. Në rubrikën Info do të keni mundësi të ndiqni lajme dhe kronika nga jeta e minoritetit rom, ku midis të cilëve do të veçonim problemin e disa familjeve rome dhe egjiptiane, të cilat rrezikojnë të lënë banesat e tyre kolektive. Nismë në forumin e rinor rom, jemi edhe ne në mbështetje të një vajze 10 vjeçe me probleme shëndetësore e të tjera. Në rubrikën sociale do të ndalemi tek kujdesi ndaj dhëmbëve që në fëmijëri. Kurse në rubrikën të njohim gjuhën e Rome, edhe këtëherë do t'ju njohim me disa nga veshjet e trupit të njerëzit. Me dëshirën për të qëndruar së bashku në minuta në vijim, ju urojmë shikim të këndshëm. Amare misioniste avdiveka diqeni nevimata, emokronikqe, kato gjithdipe, to minoriteti romantikano. Amare rubrika social në kavaceras, po pashe të astaras amare danda. Ka nastu mengje, ka ti specialista i doktoresha e dandengjiri. Ti rubrika ka nastu mengje, sarva qerdovela, ti romani qip, osheja ka jurja ras, amare trupeste, shukar di kipe. Atere pa unë burko, le t'ju njohim me përmbajtjen e rubrikës Info. Disa familje rome dhe egjiptiane rrezikojnë të humbasin apartamentet e tyre për shkak të mos lyerjes kredive. Forumi Rinor Rom jemi edhe ne ka ndërmarrë një nismë të re. Këtëherë në mbështetje të një vajze me probleme shëndetësore dhe në mbyllje do të ndjekim aktivitetin e organizuar në shkollën 9 vjeçare Naim Frashi në mbështetje të fëmijëve rom dhe egjiptian. Le t'i ndjekim. Të paktën 8 nga 26 familje të strehuara në këto dy pallate për banorët me probleme sociale në qytetin e Korçës rrezikojnë të nxirren forcërisht nga apartamentet e dhëna para 4 vitesh. Shkak është mospagimi i kësteve bankare të kredisë së marrë me një afat 20 vjeçar. 4 prej këtyre familjeve janë në proces gjyqësor me degën e enti të banesave. Dy të tjera kanë ndërmarrë negociata për të përgjysmuar këstin e kredisë dhe po dy të tjera së shpejti fillojnë procesin gjyqësor. Ndërkohë i shikaj dhe familje të tjera të cilat prej disa muajsh nuk kanë derdhur këstet e kredisë në bankë. Në kërkim të përgjysmimit të kësteve të kredisë dhe zgjatjes së afatit të shlyerjes së saj, banorët e këtyre pallateve protestojnë. Kur i morëm shtëpitë, ishim të tërë në punë. Tash si jemi në punë? Ne s'duam t'i lëmë shtëpitë, po duam që të na ulet kësti si gjithë të tjerët. Pse? Taksat e të pastreve i kemi paguar rregullisht, të gjitha taksat që kërkon qeveria. Dhe prandaj ne duam siç paguajmë pallatet e tjera, ka 13.000 lekë dhe ne as do të paguajmë. Në mos 13, le të na ulin 50 që ta bëjnë. Po jo kështu nuk arrim do t'i paguajmë. Më përpara që të merrja këtë shtëpinë isha në komunale, punonja fshinja rrugët me gjithë burrin. Tashi më nxorën pe punës. Tashi nuk e paguaj dot shtëpinë. Pagova një vit e gjysmë, tashi e la shtëpinë për gjysmë. Tashi rrezikojmë në për gjyqe. Gjykata më thot mua që do dalësh jashtë, do rrezikosh jashtë. Unë blet kapaçka në për rrugë, jam pa punë. Tre ditë që kam, i kam pa punë. Vetë unë jam invalide, kur e mora shtëpinë isha në punë. Kurse tani jam pa punë. Hoqja një sikletë madhe, jam pa punë, burrin e kam të smur, jemi të dy invalidë. Me një plakë me pension, me fëmijë 5 vjeç të vogël, nuk e përballoj dot shtëpinë që ta laj. Mua ato leka që merr burrin, kem punë, nuk ja bëj dot me ilaçe, apo ta shtëpi ta vizitoj, apo ta shtëpi Tirana, po nuk e përballoj dot që ta laj shtëpinë. Para 4 vitesh, kur u ndan këto pallate, u përzgjodhën familje që kishin mundësi të shlyenin kredi 20 vjeçare. Por gjatë kësaj periudhe, një pjesë e këtyre familjeve kanë pasur rënje të theksuara të nivelit ekonomik për shkak të humbjes së vendit të punës nga pjesëtarët e tyre. Aktualisht, 4 prej këtyre familjeve nuk kanë asnjë mundësi për të paguar kredinë, sepse edhe për të jetuar detyrohen të mbledhin kanaçe dhe hekurishte. Ndërkohë që dega e entit të banesave, e cila ka pavarësi financiare nga shteti, në zbatim të ligjit kërkon derdhjen e kësteve të kredisë. Nga gjithë ky negocim që bëra me zyrën e strehimit, bashkëpunim me zyrën e strehimit për t'i dhënë një autoritet tjetër, domethënë për t'i bindur këta qytetarë që të vinë të drejtohen pranë institucionit tonë, që të ndërgjegjësohen për të bërë pagesën e këtyre kesteve të prapambetura. Dhe nga këta qytetarë vetëm dy veta erdhën, dy familje erdhën dhe u paraqitën këtu për të hyrë në negociata, ndërsa pjesa tjetër qëndroi indiferent. Ata presupozojnë se të ulet kesti dhe të shtyhet afati kohor. Afati kohor nuk mund të shtyhet. Por ju theksoj se mbas kalimit të kësaj faze të vështirë, vlera e kestit rritet.
Njëherë është drejtoria e këtij enti shpreh se është e gatshme të negociojë me këto familje që përkohësisht u përgjysmohet kësti i kredisë, me detyrim që në vitet e ardhshme të paguajnë diferencat e mbetura krahas kësti të plot mujor. Drejtuesja e forumit rinor Rom, jemi edhe ne, Marinela Kosturi, sta pëmësoj gjëndjën e rëndë shëndetësore të vajzës 10 vjeçare egjiptiane Rebeka Hushi, ndërmori nismën sensibilizuese për shpëtimin e jetës së kësaj vogëlusheje. Së bashku me të rinjtë e tjerë të këtij forumi, i bënë thirrje qytetarisë koçare të kontribuonin me të holla për kurimin e vogëlushes, dhe brenda 2 ditëve të para u grumbulluan mbi 35.000 lekë të rinj. Fushata për të ndihmuar financiarisht për kurimin e vajzës 10 vjeçare do të vazhdojë edhe në përshkollat 9 vjeçare e të mesme dhe institucione të ndryshme të qytetit të Korçës. Forumi Rinor Rom sot është sensibilizuar me sëmundjen e Rebeka Hushi dhe ka ndalë në ndihmë që të kërkoj fonde për ndihmë të operacionit që do të zhvillohet për të. Dhe sot ju kërkon ndihmë të gjithë qytetarëve të Korçës që të kontribuojnë sa do pak për të ndihmuar këtë vajzë. Vajzës mund t'i kryejnë depozita në numrin e llogaris Rebeka Huçi në Alfa Bank. Gjithashtu ju japim dhe numrin e IBAN-it i cili është 002566421. Rebeka ka mpiksje gjaku në shpinë dhe në stomak. Prej 3 vitësh ka zënë krevatin pas një shpresë shpëtimi. Operacioni kërkon para, por prindrit e Rebekës janë të papunë. Drejtuesit e forumit Rinor Rom i dërguan një mesazh edhe kryeministri Sali Berisha dhe brenda orës reaguan drejtuesit e spitalit pediatrik pranë qendrës spitalore Nën Tereza në Tiranë. Ata morën përsipër kryerjen e operacionit dhe kontaktuan me familjen Huçi. Vogëlushja është duke u përgatitur për t'u nënshtruar operacionit. Forma e metoda tërheqëse të mësimit e edukimit dhe larmi aktivitetesh kulturore e sportive me nxënësit kanë qenë mite që kanë çuar në uljen e numrit të atyre që braktisin bankat e shkollës. Ky ka qenë edhe qëllimi i projektit AOB të qeverisë holandeze në 2 nga shkollat nëntëvjeçare më problematike të Korçës, Azdreni dhe Nainfrashëri, për frekuentimin e vijueshmërinë e shkollës. Rezultatet në shkollën Azdreni kanë qenë më të suksesshme. Në fillim të vitit ishin 20 nxënës që nuk vinin në shkollë, ndërsa tani janë vetëm 7 të tillë. Edhe në shkollën Nainfrashëri, ku rreth 50% janë rom dhe egjiptianë, nga 70 nxënës që e kishin braktisur shkollën tani janë 45 të tillë. Ne jemi të angazhuar në veprimtarit për eliminimin e punës së fëmijëve, dhe për edukimin e fëmijëve veçanërisht të shtresave të romëve, të egjiptianëve të tillë. Në këtë kuadër ne zhvillojmë veprimtari pothuaj të përmuajshme me mësues cilin t'i trajnojmë, zhvillojmë veprimtari me nxënësit e këtyre komuniteteve dhe gjithë qëllimi ynë është që masën e madhe të këtyre nxënësve ta tërheqim në shkollë dhe do të thënë të futet të ingranohet me përvetësimin e njohurive dhe të paktën në mbarimin e arsimit bazë që është edhe klasa e 9, në fakt. Një pjesë e këtyre nxënësve vinë nga familje me probleme ekonomike e sociale, ndaj ata përveç mbështetjes morale, mbështeten edhe me mite shkollore e veshje. Një pjesë e tyre, përmes aktiviteteve kulturore e sportive, zhvillojnë talente në fushën e muzikës, sportit e të tjerë. Mësuesi tregojnë se shkolla, shumë prej nxënësve, krahas procesit mësimor edukativ, ju ofron edhe jetën e gjallë kulturore e sportive që zhvillohet aty, si dhe konkurset që organizohen për talentet e reja. A këna të dikasi në vimata, e mo gjiptipej ka të minoriteti romantikano. Ka vaqeras, ka i hanik familje roma, e mo dole i gjiptjane, ma e në kajte një ka ven ka të qera, ka i lele ka të komuna Korça. O forumi romano, i sina miliamen, po mo zhineda jek maksemik ka i stado but në mborime. To pandipe, ka anas të menjë jek aktiviteti, ka undiloti shkolla na im frashti, ka i sine po but maksemja, problemja socialne ekonomike. Anglal të orshtar bresh, amari komuna Korça qerdas duj palatja ka i beshena po but ka të komuniteti egjiptian. Palat të orshtar bresh, but akale familjen da në najti buti. Akale familjen i silen problemja socialno-ekonomike but bare akëna. E mi sherutni Loreta Aldinaj, ka i istali akale butjaqe, majla ka të familje ka i te dion akale love, sarvaqerela i kontrata. Amana Diona akale love i stali baver procedura ka i akale familje ka gjanti gjukata e mi gjukata ka vaqerel palal të i thami ka i stali i procedura. Me nanaj sot e qera vlenge, aman majna te aven sar aleo vavera familje ka qerdami kontrata ka i te ydelar e pka sholove
kaja këna në najto butja. Aman, a kale familjenje ka qedej në samo sastrunja, në shtin të qedej në love ka të dene që rengje, ka uvelen problemja ili të vavera bresha, ka në najlen të den a kale love. O tërne, amare dizate Andi Korça, isina Miliamen, lele jek informacija ka jek maksëmi ka të komuniteti egyptian, isine trin bresh ka në qelela pe mali njëncar, beshela samo pe dasar, marela pe spegjesar e pe merimjasar. I hurdi qaj istali deshen breshenji, qardenala Rebeka Huqi. La që familia istali buqorori, o doktoria majna latar butlove ka të qenela operacioni. La konabori pe istalo paro. Majla love, ako va operacioni o vela samo ti bari spitala, kaj vaqere në lache i bari daj Tereza. Amen sarte ne Roma, qerdam jek qedibe, kaj te ovas po pashtja ka le qaqe, kaj isi lache but problemja të sastipe. Em alama këtar, kaj ova vera gjene, kaj si amare dizate Korça, te den hani kobor love te isilen, em te dimone në akala qaja. O tërne, Andi Korça, isina Miliamen, qërde jek baro sensibilizimi ti Korça a kale maksëmesje, qënde katoforia anglal ti kanjiri, jek utijate love em qude lache ti banga, jek diveseste qënde trishelupenda hilade, ka gjan ili të shkolle amare dizate Korça. I koordinatorka a kale tërnenji i Marinela Kosturi qërda sik mesajji gjikaj të baro shërut no të saliberisha, kaj a kale maksëmesje o doktoria Majna Love. Në gjelo hanik qasora ledhas të telefoni o baro shërut në e spitalako e mba qërdas ka istalo o maksëmi ka të qeras les operacioni. Ti shkolla në infrashri e mti shkolla Azdreni istale po but ka të duj komunitetja Sarodova Rom e Modova Egyptian. A kale du shkolle qërde but shukar politike ka jo maksëmja të gjanti shkolla e matë muqeni shkolla. A kale shkollende o maksëmja qerena shukar aktivitetja saro futboli, o kampja, koncertja, e mjek shukar sensibilizacija të familje, ka jo maksëmja mate durion ka ti shkolla, samo shkolla sar ka gjanti integracija. Ti shkolla Azdreni isine bish maksëmja ka i muklepi shkolla, a këna istale samo efta maksëmja ka i na gjana ti shkolla. Ti shkolla na infrashri istale po but Roma e me Egyptianja. Efta vardesh maksëmja muklejsin e pishkolla, o si klarne, qërdej ka i kato efta vardesh a këna në gjana sarandu panç maksëmja të shkolla. Gjika ja këna, a kia i stali informacja kataro du i shkolle. Ako va isine o projekti kato tem ti Holanda, ka i akale shkollende ka i silen problemja socialno, ako va fondacioni avela e bresh akale du i shkollende. O shërutno, o Gjafer Dobrushi, istalo të sindikata e siklarimjasi, palikereda e sindikata, ka javela po pashe akale familjenje ka isilen problemja socialno-ekonomike akale shkollende. Mënyra me e mirë për të parandaluar shfaqen e sëmundjes së dhëmbëve, miqshave dhe hapësirës të gojës, është aplikimi i shprehive të duhura rreth mirëmbajtjes të higjienës së gojës. E shumë e rëndësishme larja dhëmbëve për çdo ngrënie, madje edhe ndarkë para fjetjes. Që në moshë të vogël fëmijët duhet t'i ndërgjegjësojmë ata dhe t'i bëjmë të vetëdijshëm që në fëmijëritë e hershme rreth rëndësisë së madhe që ka mirëmbajtja e higjienës gojës. Në 5-vjeçarin e parë të jetës fëmijës duhet kujdesemi që t'i ndihmojmë, t'i mësojmë rreth larjes së dhëmbëve derisa ata të fitojnë sigurinë e duhur në këtë proces. Istalo putë shukar ka jo maksëmja, gjikajte përren panqe breshengi të siklon ka të daja, sarte gjanen të astaren pedanda, pacja em të tovel në shukar. Në ditët që jetojmë gjithjemi tepër, i kushtojt kujdes larjes së dhëmbëve dhe i gjenës gojës. Është mirë që këto shprehit fitojnë që në fëmijërinë e hershme. Dhëmbët e shëndetshëm mundsojnë dhe ju shqyrje sa më të shëndetshme. Kemi kaluar kështu në rubrikën sociale, ku në këto minuta grupi i xhirimit pasi ka kontaktuar me disa nxënës na sjell kronikën. Le ta ndjekim. Të kemi dhëmbë të shëndetshëm dhe të bukur, kjo është sot jo vetëm një ëndër, por edhe një domosdoshmëri. Përmes një interviste me një grup nxënësish të shkollës nëntëvjeçare Nain Frashëri, në qytetin e Korçës, evidentuam kujdesin që ata tregojnë për higjienën e gojës, si dhe problemet me të cilat ata ndeshin gjatë kryerjes së vizitave dentare, e veçanërisht për të mjekuar dhëmbët e tyre. Dhëmbët i lajtrejnë në ditë,
Mëngjes drejt dhe në darkë, për të mbajtur atë higjienën e gojës ime dhe për të dukur sa më e pastër. Dhëmb t'i laj dy herë në ditë, një në mëngjes dhe një në darkë. Dhëmb t'i laj që mos të na krimbe. Ne duhet të kujdesemi për dhëmbët sepse është shumë e rëndësishme. Dhëmbët duhet t'i lajmë për të mbajtur higjienën e gojës tonë. Po mos lash dhëmbët dhe po mos e mbash mirë higjienën e gojës, mund të kesh pesdisit mund të krimben dhëmbët e gjëra të tjera. Unë shkoj gjithmonë në dentisti për të kontrolluar dhëmbët. Te dentisti shkoj një në 6 muaj, jo vetëm kur më dhemi dhëmbët, po dhe shkoj i kontrolloj. Të them të drejtën kur më dhemi dhëmbët. Kur më dhemi dhëmbët. Edhe mua kur më dhemi dhëmbët. Por gjatë intervistave u evidentuan edhe disa probleme. Thuhet se ky shërbim u ofrohet falas nxënësve të 3-4 shkollave nëntëvjeçare pranë një klinike dentare, por asnjë nga nxënësit e intervistuar nuk e dinte se ku ndodhe kjo klinik. Dhe në klasat apo mjediset e tjera të shkollës nuk kanë parë ndonjë dentist. Ku shkoni, në cili dentist shkoni, në dentist shtetëror apo në dentist privat kur keni për të kontrolluar ose për të rregulluar dhëmbët? Në dentist privat. Neve jemi në shkollë dhe detyrimisht duhet të shkojmë në dentist shtetëror. Në shkollën tonë nuk kemi dentist. Në shkollën tonë nuk kemi dentist. Dhe unë vete në dentist privat. Dhe unë vete në dentist privat. Kjo nuk kupton atë se ky shërbim është fiktiv. E përjedhoje ka lindur problemi tjetër, ai i kryerjes së shërbimit dentar në klinika dentare private, pra me lek. Ndërkohë që nxënësit e kësaj shkolle më së shumti vinë nga familje rome dhe egjiptiane me probleme ekonomike. Kjo ndodh në të njëjtën kohë kur me ligjin deri në moshën 18 vjeç ky shërbim duhet të merret falas dhe për këtë shteti investon. Teksa bisedua me mësuesit e nxënësit e shkollës nëntëvjeçare, Nain Frashëri, mësuam se edhe edukimi shëndetësor për higjienën e gojës nuk është në lartësinë e duhur. Në lëndën e biologjisë është planifikuar një kapitull në klasën e 8 që flet për tretjen dhe është kapitulli i shëndetit për gojën. Aty flitet për ndërtimin e dhëmbëve, llojet e dhëmbëve, flitet gjithashtu për kujdesin duhet treguar për dhëmbët. Ndaj të tregojnë një interes për të temë, sepse kanë shëndetin e gojës të tyre. Njëkohësisht, dikur ka qenë në shkollat kishte mjek stomatolog, tani janë përqendruar në poliklinikë, zonë zërës që ka probleme shëndetësore, vjen merë vërtetim në shkollë dhe shkon tek qendra, por një kërkosisht mjek të ndryshëm, stomatolog, vinë bëjnë tema me nxënësit, por jo zëtë shumë ta. Nxënësi duhet të dinë pasojat negative që sjellin në të gjithë organizmin infeksionet e dhëmbëve, me qëllim që ata dhe familja të tregojnë kujdes maksimal për të ruajtur dhe mjekuar dhëmbët në kohë, e për të parandaluar pasojat negative që ka trupi njeriut nga infeksionet e dhëmbëve. Amari Krupa, Gjeli Leda, Stomaksemja, Sara Kale Maksemja, Astarena, Paqi, Pedanda, Teshuna, Sole, Penena, Amenje. Amari Jurnaliska e Mamaro Operatori, Gjeleti Shkola në Infrashri, Kalele e Maksemen, Akale Shkolate, Sartumen, Dicena, Tumare, Danda, Vacherde, Amare Misionesje, Sartovenalen, Em, Kajxana, Kan Hatardovela, Lengo, Dant, Akale Shkolate, Nanajamen, Doktori, Kajperela, O, Danda. Obut Maksemja në Gjanena ka istali i këshukar klinika ka i perena samo e Maksemenje danda Bilovengo. Ka të intervista ka i qerdam a ka ale Maksemencar, obut Maksemja Gjana Tovavera doktoria ka i perena pe danda Lovencar. I ziklarni a ka le shkolaciri vacerela amenje ka i amare shkolate obut Maksemja në qerena izmeti pe dandenje. Akiaj istali qerçek, mangjola pes po bun dërgjegjësimi a ka le Maksemencar ka istale ka të duj komunitetja. Akale Lafja Vajqerdas Amaro Siklarno o Andrea Tolkuci ka i dela biologia të shkolla në Infrashri. O Maksemja të Gjanen ka jo danda anena problemja e Maksemenje të muj. Istalo shukar ka jo Maksemja të toven pe danda të gjan të doktoria ka i të diqenlen ma të muqenlen gjikaj të hatardoven lenje danda. Kujdesi për dhëmbët duhet filloj që në apat e para të jetës dhe jo më vonë se medaljen e dhëmbëve të parë. Si prindër, ju luan një rol të rëndësishëm në mbrojtjen e dhëmbëve të fëmijëve tuaj. E këshillueshme është të shkohet me fëmijën për vizitën e parë tek dentisti jo më vonë se mosha 2 deri në 3 vjeç. Kontrolli i rregullt nga dentisti, një higjiene e rregullt e gojës dhe përdorimi i ushqimeve të shëndetshëm duhet të ndërtohen në një kulturë për çdo familje. Jek shukar buti mangjola peska je Maksemen, te diqenlen ka një klona o danda e Maksemenje, te gjanto doktori e dandengo, ma te muqenlen bisi ka do,
Mategjan e u maksëmja dujt që ka të trine breshenqe sa më kallë në ko vedlim problemja e maksëmen të danda. E këshilluesh me eshte që të shkohet me fëmijën për vizitën e parë tek dentisti para se të kenë dalë 20 dhëmbët e parë. Në vizitën e parë bëhet njohja me ambientin e klinikës dentare, bëhet kontrolli i dhëmbëve dhe përveç kësaj, prindit udhëzohen mbi kujdesin që duhet i kushtojnë dhëmbëve të fëmijëve, regjimit në ushqimin dhe përdorimin e fushës dhe pastës së dhëmbëve. Kontrolli i rregullt nga dentisti një herë në vit luan një rol të rëndësishëm në mbrojtjen e dhëmbëve të fëmijëve. Por më gjerë le të ndjekim këshillat e stomatologut. Ju si mjeki stomatologe, çfarë do të këshilloni? Tani, e para për kujdesje që vjen për gojën, për dhëmbët, është fillon nga higjiena. Që nga larja e dhëmbëve, që shumë pak njerëz dinë që ka disa përbërës për higjienën e gojës. Dinë vetëm furçën 2-3 minuta, që asata nuk bëhet. Përdoret fija dentare, që duhet pastrohen gjithë hapësirat midis dhëmbëve, përdoret furça që duhen fërkuar mirë dhëmbët, jo thjesht një kalim kështu. Dhe gjithashtu ka dhe solucione shplarëse pas furçës që duhet mbajtur 30 sekonda në gojë dhe pastaj të pështyhet, që të quhet të pretendohet që edhe kjo punë duhet përsëritur mëngjes dhe në darkë dhe sidomos në darkë para se të bijem të flem ku nuk do ketë më konsumim ushqimesh. Ka dhe faktor të tjerë që ndikojnë pastaj në ecurinë dhe në gjendjen e gojës, por ne duhet bëjmë ato që kemi në dorë në fillim. Sepse pastaj ka faktor gjenetik, ka faktor keq formime, keq mineralizime, kontrolli çdo 6 muaj te mjeku nuk kushton asgjë dhe është i domosdoshëm për mendimin tim. Sepse është shumë kollaj të kapen këto në fazat fillestare, sesa kur kanë kaluar në fazën në grada të dyta, të treta dhe aq më tepër kur kalojnë në infeksione të gojës, infeksione të dhëmbëve dhe të gojës në përgjithësi, që janë shumë të vështira dhe për të mjekuar, dhe për pacientin është më e vështirë dhe më e dhimbshme, edhe shumë e dëmshme për organizmin dhe shumë e dëmshme për ecurinë e kësaj gjendjeje të gojës. Në radhë të pacientëve, vinë fëmijë tek ju? Ka filluar të ndryshojnë që psikologjia e njerëzve, e shqiptarve do thoja për këta, sepse dikur ishte që në qovë se nuk të dhemë dhëmbi, nuk shkojmë dhe dentisti dhe mundësisht 2-3 ditë t'jesh me dhimbje. Tani ka plot që vinë dhe i kontrollojnë. Sigurisht kjo është në dorë të prindërve në fillim, sa fëmijët janë të vegjël, sepse duhet të t'i bindin, t'i sjellin, të shohin që se ekziston një lloj frike tek dentisti dhe te mjeku në përgjithësi, po sidomos edhe tek dentisti, duhet t'i sjellin, t'i bindin dhe të shohin vërtet fëmijët që nuk është ndonjë gjë ka gjithë mërshme, sa thuhet. Një kontrol dhe kapja e dhëmbëve e prishjes e dhëmbëve në fazën fillestare është shumë më e lehtë dhe për të përballuar nga pacienti qoftë në moshë të vogël, është dhe shumë më e kollajshme dhe më mirë dhe për ne si mjek dhe për ata vet. Faza e fundit që do kalojë dhëmbi është një infeksion dhe që vuan edhe lokalisht me entje, me erë të keqe të gojës, me atë papastërtitë që grumbullohet, që rrjedhin qelb, që i thonë në gjuhën popullore. Dhe gjithashtu ka komplikacione të përgjithshme në të gjithë trupin. Të kesh një vatër infeksioni në trup është shumë e dëmshme, sidomos për fëmijët, por në përgjithësi, që për mund të ndikojë një vatër infeksioni e vazhdueshme tek veshkat, mund të ndikojë përsëri tek këto sëmundjet reumatizmale. Këto janë më të rënda. Instalo po shukar, kano maksëm janë një kaveda pe bish danda. Sarte gjanë të doktoria të dandengo. Instalo po shukar, kano daja të lenik informacia, ka ti doktoresha e dandengjiri. Kaj e maksëmen ma të velen problemja të paripe.
a kja butit të shunasik informacia, kati doktoresha e dandengjiri. Butmanusha në gjanena sartastarem pedanda paqi, butmanusha e maksemja në tovena pedanda la qo, o danda të hovlona duj forato dive, jek horakra nostar e mjek horak akshami. Istalo la qo ka jamen të tovas amare danda akshami kante sovas. Sosjo dand astareda saro hajbeto danda. O maksemja darana të avente diqen pedanda, o daja anena pe maksemesto dentisti. Na manjola peskaja mente mukas amare danden gjikaj oletele infekcioni, but maksemen isile no kova problemi. Tu mente t'hoven të mare danden duj forato dive, e mate mu qen të mare danden gjikaj olete hatardove, te gjan je korak të shumë masek të dentisti. Dhe pas rubrikës sociale ko folën për kujdesin dhe edhemve dhe gojës që në fëmiri, le të djekim disa nga veshjet e trupit në gjuhën Rome. Te shunas sarva qerdovela, ti romani qip, o sheja kaj urjaras. Veshjet e trupit. O urjari be, e trupesko. Gjaketa. O zubuno. Bluza. I bluza. Pantalona. O pantole. Qorapet. O qorapja. Këpucët. O menie. Kemi mbritur kështu në fund të emisionit Shqipëromisht, na njihni pastaj na paragjykoni. Në rubrikën Info ndalem tek problemi disa familjeve rome dhe egjiptiane, të cilat rrezikojnë apartamentet e tyre kolektive për shkak të mos shlyerjes së kredisë. Në këtë rubrikë u njohëm dhe me nismën më të fundit të forumit rinor Rom në mbështetje të një vajze me probleme shëndetësore, si dhe me aktivitetin e zhvilluar në shkollën 9 vjeçare Naim Frashëri në mbështetje të fëmijëve me probleme sociale nga minoriteti rom dhe egjiptian. Në rubrikën sociale folëm për kujdesin ndaj dhëmbëve të gojës dhe në mbyllje këtë ju njohëm me disa nga veshjet e trupit të njeriu të gjuhën rome. Alam të pandipe amare emisioneste, ti romani qip, em ti kajikani qip. Dikë nga mensora dhe në të maro angli patje i pe. Dikleni rubrika info, i nevimata e mo kronice ka të gjivdipe romantikano. Ti rubrika social në vaqerdam, sarta staras për shukar të mare makse me njëjt anda. Ti rubrika si kadam, sarva qertovela, ti romani qip, o sheja kaj urjaras, amare trupesje. Ju kujtojmë se këtë emision më të ndiqni dhe në faqen tonë të internetit www.disutnialbaniaweps.com. Me dëshirën se na keni ndjeku deri në këto minuta, përshëndetemi dhe për sot të nderuar teleshikues. Bashkë, miru të kofshim në emisionet tjera. Shukar dikipe, të vavera emisionja ti romani qip, em ti kajikani qip.